se si ju thash me Aidën do të flasim për ngjarjet e fundit të rënda të në vend. Në Dukagjin, një vrasje që po themi deri diku babe bir ka shokuar opinionin, por mbi të gjitha disa nga detajet i dha Teodor Gjerga. Çfarë është duke ndodhur realisht në veri të vendit, por konkretisht në Dukagjin? Atëherë, më duhet ta nis një herë që kishim një situatë pak normale, ndoshta SBU pak mega operacionin, sepse policia bëri edhe një zbardhje, por brenda 24 orë, pak më shumë se 24 orësh ne kishim tre ngjarje të rënda kriminale në vend. Zona e Dukagjinit si dorel njihet, është njohur historikisht për kultivim të lëndëve narkotike. Përpos asaj historisë së gjakmarrjes që ka patur më herët në vitet e mëvonshme, sigurisht është kultivimi që është edhe shkaku kryesor i të gjitha këtyre përplasjeve me armë apo i viktimave të shkaktuara së fundmi në zonën e Malsisë Madhe apo në zonën e Dukagjinit. Sikurse kishim edhe plagosjen e një natë më parë, në mos gaboj nga informacionet që kishim edhe ajo pikërisht për konflikte të kanabisit, të kultivimit të kanabisit në atë zonë. Më duhet të ndaloj pak tek i plagosuri i këtij atentati, që ishte në fakt edhe shenjestra, sikurse tha edhe kolegu Teodor Gjerga, është një person tashmë i njohur për policinë. 8 vite më parë ai ishte në një grup që duhet arrestohej për kultivim kanabisi, por hapi zjarr ndaj uniformave teksa ushtroni një kontroll territori pikërisht në tokat e tij në zonën e Dukagjinit. Mirpo pas arrestimit dhe pas vuajtjes së dënimit, paktën me çfarë më ushton nga informacionet që un kam arritur të marr nga veriu i Shqipërisë, ai ishte shtruar dhe ishte bërë një person le të themi i kujdesshëm. Megjithatë, sikurse më than, zona toka që ai ka në zonën e Dukagjinit, pra ka hequr dorë nga kultivimi, por sigurisht mund të jenë konflikte të mbartura. Por toka që ai ka në pronësi të tij, në zonën e Dukagjinit janë toka të cilat kanë mjaft ujë vaditës dhe me sa duhet nga persona të tjerë ka patur një tentativë për të kultivuar lëndë narkotike pikërisht në tokat e tij dhe ky konflikt dhe kjo mosmarrveshje mund të ketë çuar është një nga pistat e policisë, mund të ketë çuar edhe në plagosjen dhe në vrasjen e të jatit të tij, i cili në fakt ishte të paktën në dijenin time i pafajshëm në këtë histori. Por për sa kohë ti përfshihesh në ngjarje kriminale, ti bësh pjesë e kultivimit, sigurisht pasojat duhen marrë parasysh. Pse është Dukagjini një zonë kaq problematike? Sepse kultivohet lehtësisht kanabisi, sepse është shumë e vështirë për shkuar terreni, është shumë e vështirë. Ne kemi parë sa e sa. Çfarë është e vështirë për policinë për ta kontrolluar? Policia, po sepse është rruga shumë e vështirë, sidorel, është janë majat më të larta të Shqipërisë. Ne kemi parë sa e sa herë punonjës policie të cilëve ju është rrezikuar jeta kur kanë qenë në kontroll territori në zonat e Dukagjinit. Bëhet fjalë për kultivim nëpër male të larta. Unë mbaj mend, në mos gaboj kemi qenë në Vrit kur kërkonin për trupat e pajetë një vrasje që ndodhi mes së rinj atje pikërisht për kultivim kanabisi dhe ishte e pamundur ta mbulojë zonën vetëm duke ecur, pra ti duhet shkosh në kom, nuk ke mundësi të shkosh me automjet atje. Është kaq e rrezikshme dhe kaq e vështirë. Droni hera herës mund të ngelet në pemë njëra e tjetra. Megjithatë, ndoshta ka patur dhe një vëmendje jo të madhe të policisë së shtetit. Ekziston edhe një mundësi, më duhet ta them edhe këtë pa dashur sigurisht ta përlyej më shumë figurën e të plagosurit. Ekziston një mundësi që ky të ketë qenë informatori i policisë së shtetit për kultivim të lëndëve narkotike, pasi ka vuajtur dënimin dhe mund të jetë është edhe kjo një nga pistat e hetimit, pra persona që kanë dyshuar se i ka dhënë informacion apo që ka dhënë informacion për ta të kenë bërë një hakmarrje, le të themi. Mirë, se nga Dukagjini unë do të flas më shumë konkretisht për operacionin e mbrëmjes së kaluar, ku veç vëmendjes që mori ngjarja në Dukagjin, kur mos harro, mori një vëmendje të madhe, kjo për shkak të numrit të lartë të personave të arrestuar, po dhe faktit se pati një të penduar që zbuloi gjithçka. Dhe që u shkatrua, të lutem, më bëj një sqarim për Artan Tafanin, kush është, çfarë përfaqëson dhe pastaj si është kthyer në një penduar të drejtësisë. Sigurisht. Atëherë Artan Tafani është ka qenë pjesë e grupit të Lart Haxhiut, për cilin grupi i cili mund të themi që u shkatrua përfundimisht ditën e djeshme. Lart Haxhiu është në burg, personat e tjerë që kishte pjesë të grupit të tij, me të cilët ka kryer edhe vrasje me pagesë, duhet theksuar, sepse një pjesë e mirë e këtyre vrasjeve janë bërë për përfitime, pra Lart Haxhiu dhe grupi i tij bënin vrasje me pagesë. Sigurisht pas prishjes së lidhjes së Artan Tafanit me Lajert Haxhiun, sigurisht u bë, ky filloi të vithte sepse nuk kishte më të ardhurë, pra kishim një prishje të pazareve. Lajert Haxhiu nuk po e ndihmonte më me vlera monetare Artan Tafanin dhe ky u detyrua të vithte. Emri i tij do të bëhej i njohur sidomos në vjedhjen e bërë në një exchange në zonën e Astirit, pikërisht këtë vit dhe më duhet të them ekskluzivisht që ai nuk ka vjedhur 30.000 euro saç kemi raportuar ne, por janë vjedhur plot 70
1000 euro, apo ndoshta edhe vlera të tjera monetare, po. Do të thonë euro, dollar, më shumë se 30, siç u raportua atko. 30, sigurisht që më shumë se 30 euro e ka pranuar edhe vet në deklaratën e dhënë në polici përgjatë kohës që është bërë i penduar. Është mbajtur gjithë kohës në vëzhgim sepse kishin bënë me një person me rrezikshmëri të lartë dhe konsumues i lëndëve narkotike, pra që ishte i predispozuar për të bërë vjedhje të tjera, qoftë edhe me dhunë për të siguruar të ardhurat edhe për të konsumuar lëndë narkotike. Është arrestuar pikërisht mbrëmjen e ditës së shtunë, pra mbrëmjen e datës 23 shtator nga policia vendore, nga drejtoria vendore e policisë Tiranë, pra kanë qenë ata që kanë marrë informacionin e parë që ky person ndodhet në një hotel në autostradën Tiranë-Lushnjë. Më njëherë pas arrestimit, sigurisht është sjellë në ambientet e drejtorisë vendore të policisë Tiranë dhe i gjendur në situatën kur kishte ngelur vetëm. I gjendur në situatën kur kishte një konflikt të hapur me Lejert Haxhiun. Mendoj që të ktheheni i penduar ishte zgjidhja më e mirë. Pikërisht, ishte zgjedhja ti më e mirë, sepse sigurisht kishe mbetur edhe pa krah mbështetës, si që tham, edhe u shkatrua. Dhe në momentin që ka filluar të pendohet dhe ngjarjet lidheshin pikërisht me Elbasanin, sigurisht shtyptuar prokuroria rreti gjyqësor Elbasan për hetime të mëtejshme. Ka zbardhur plot 6 vrasje. Sepse janë 17 ngjarje të rënda kriminale. Më shpjego pak çfarë janë këto ngjarje, për çfarë bëhet fjalë. Kemi 6 vrasje, të paktën referuar sigurisht edhe deklaratës zyrtare që ka dhënë drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit. Janë plot 6 vrasje, kemi 5 tentativa shpërtimi me tritol. Kemi një sulm ndaj punonjësve të policisë, mos gaboj ka qenë një efektiv i komisariatit numër 6, i cili është sulmuar pikërisht nga Artan Tafani, sepse ka dashur ta shoqërojë dhe nuk për të kundërshtuar shoqërimin e tij, ka zgjedhur që ta trëmbë dhe ta kanos. Pjesa më e madhe e vrasjeve të ndodhura janë në Elbasan, pra kemi ngjarjen e Peqinit, sikurse e raportoi dhe kolegja Sara Demushi, kemi disa tentativa në Tiranë, ndërkohë duhet të them sidorela që në Tiranë kanë patur edhe bazën kryesore ku qëndronin këta njerëz, është zbuluar dhe një apartament që mblidheshin këta të fundit, sigurisht referuar gjithmonë dëshmisë së dhënë të Artan Tafanit, apartamenti është pikërisht në zonën e Astirit, është gjetur dhe një garazh ku mbaheshin automjetet e vjedhura që përdoreshin më pas për ngjarje kriminale. Në afërsi të një rezorti shumë afër edhe Euronews, disa kohë më parë Artan Tafani ka bërë dhe një vjedhje me dhunë të një makine, sigurisht është raportuar në polici, por më pas makina është përdorur pikërisht për të kryer një nga vrasjet në një nga qytetet e Shqipërisë. Më rënda ishte ngjarja e Korçës në fakt, që fillimisht u mbyll si një ngjarje banale, mbaj mend shumë mirë në atë kohë, një person që u gjeti mbytur në liçen, por na pas ka rezultuar që pas ka qenë pikërisht Lejert Haxhiu me grupin e tij referuar gjithmonë dëshmisë së dhënë nga Artan Tafani, që ishte dirigjuesi i gjithë kësaj vrasjeje. Cila është mbrojtja që merr Artan Tafani si i penduar dhe çfarë përfiton? Atëherë në momentin që kemi të penduar të drejtësisë, sigurisht ai ka kryer, ka pranuar që ka kryer vepra penale. Është penduar, por është gjithashtu pjesë e akteve kriminale. Në momentin që emri i tij bëhet publik pa diskutim, nëse ka një familje, familja e tij merret në mbrojtje. Ndërsa i penduari i drejtësisë thjesht ka disa lehtësira ligjore, por më pas nëse merret si dëshmitar, mund të shkojë tek mbrojtja e dëshmitarëve dhe merret në mbikëqyrje nga shteti. Sigurisht që ka disa rregulla korrekte. Nëse nuk do vuajë asnjë dënimin pra, të dalin tani. Sigurisht do vuajë dënimin e tij. Familja e tij sigurisht që merret në mbrojtje. Merret në mbrojtje policisë. Mirë, diçka tjetër për të shtuar për këtë aksion ose do të kaloj në një temë tjetër? Atëherë, sa i takon aksionit, më duhet të them, e thash edhe në fillim, por realisht duhet prekur. Shumica e këtyre vrasjeve apo shumica e këtyre tentativave, sikurse më shton edhe nga burime konfidenciale nga policia e shtetit, grupi i Lejert Haxhiut nuk ja bërë thjesht në kundërshtim për të hequr grupin e Aldo Bars, janë një pjesë shumë e vogël e tij, pra kundërshtarët që kanë në qytetin e Lushnjës, por janë bërë edhe shumica prej tyre vrasje me pagesë. Pra ka qenë çështja kryesore ka qenë përfitimi në vlera monetare për të kryer këto vrasje. Një tjetër, sepse kjo ka qenë një javë në fakt e vështirë sa i takon edhe ngjarjeve të rënda. Ka qenë ajo e Rrëshenit, vrasja e 59 vjeçarit në mos gaboj Bardhi, kjo për shkak të hakmarrjes me fisin Reçi. Avion, po themi kjo hakmarrje mes këtyre dy grupeve të jetë prezente, a mund të hiqet pista e hakmarrjes, a ka fakte policia që kjo ka ndodhur për çështje hakmarrje mes dy fisëve? Atëherë, është një konflikt i cili është
përkeqësuar, mund të themi, pas vrasjes së Kastriot Reçit. Në 17 janar të vitit 2020, policia gjithmonë sa herë që ka ndodhur përplasje me spisit, sa herë që ka patur viktima apo të plagosur në familjen Reçi, sa herë që ka patur viktima apo të plagosur në familjen Bardhi, ka ditur të bëjë vetëm një gjë, ti shoqëroi dhe ti marrë në pyetje, por kur nuk ka patur prova që i përfshinin këta persona në vrasjet apo në plagosjet e kundërshtarëve të tyre. Fisi Reçi nuk ka vetëm një kundërshtar, ka dy fise kundërshtare sigurisht në zonën e Rrëshenit dhe kjo pa diskutim e vështirë son sepse shpesh herë kundërshtarët zgjedhin ditë të veçanta kur ka ndodhur një ngjarje tjetër dhe bëjnë disa lidhje të çuditshme që thjesht policia të ngatrohet dhe këtë gjë e ka bërë Fisi Reçi dhe nuk e ka bërë fisi tjetër që janë kundërshtar të Fisi Bardhi dhe jo fisi tjetër që janë kundërshtar të familjes Reçi. Është shumë e vështirë për të dokumentuar sepse sigurisht e kanë treguar herë edhe vonë që vetëm kur ka patur ndonjë të penduar, por përsa ju takon provave, kanë patur shumë vështirë për t'i gjetur autorët apo porositësit e këtyre ngjarjeve kriminale. Mbaj mend vrasjen e Kastriot Reçit, kur personi që e kreu vrasjen ishte i maskuar, i veshur si grua, dhe pallati nga ku gjuajti me snajper ishte pikërisht përballë komisariatit të policisë Rrëshenit. Megjithëse Rrësheni aq është, nuk është një qytet shumë i madh dhe thuash që kanë ku të fshihen, por ditën për diell, në mes njerëzve siç ndodhi edhe ngjarja me snajper, me kalashnikov që rrezikon jetën e qytetarëve, ndoshta vëmendja duhet të jetë më e shtuar. Po edhe te kjo e fundit, jo vetëm me snajper, por edhe te kjo e fundit, kjo ishte edhe më e rëndë, në ditës në një bar kafe. Pikërisht është gjuajtur me afërsitë e personave që nuk kanë pasur lidhje me ngjarjen. Me plagosur dhe persona të tjerë, sigurisht të afërm të Martin Bardhit, po megjithatë fakti që rreth 20 metra më tutje kanë vijuar duke gjuajtur me kalashnikov ka rrezikuar realisht jetën e qytetarëve. Ndërkohë në atë kohë Martin Bardhi dilte në përgjime dhe thonte që jam unë në një farë mënyrë pranonte që jam unë qitësi me snajper i vrasjes së Kastriot Reçit. Megjithatë një gjë e tillë nuk arrit kurrë të vërtetohej nga policia dhe prokuroria. Ndërkohë kujtojmë që në mars të këtij viti një ngjarje që u shit si banale nga ana e policisë së shtetit, kishim një tjetër përplasje të Martin Bardhit me Sajmir Reçin, pra me djalin e Kastriot Reçit. U arrestua dhe u lirua një kohë shumë të shpejt, një traditë e njohur kjo tashmë fatkeqësisht e gjykatave tona, të cilët pavarësisht të din konfliktet me sfisëve, i majnë 3 muaj, 4 muaj në burg dhe pastaj i lënë detyrim paraqitje dhe në momentin që ti e nxjerr sigurisht që kundërshtari çfarë do të bëj tjetër, se kur drejtësia nuk vepron, unë thot po bëj vetë gjyqësi dhe po ja marr unë jetën dhe po shkoj aty ku po marr hakun e babait apo të kujdo tjetër. Me se kemi edhe pak minuta do të pyes pak edhe për ngjarjen në Sukth, duke qenë se edhe ajo ka tërhequr vëmendje, cila është lidhja e po themi ligjore e Holandës me Shqipërinë, çfarë krimi kishte kryer Fation Dervishi në Holandë, për çfarë akuzohej dhe kush i mori jetën? Atëherë, edhe kjo është një tjetër ngjarje, mund të themi, disi e ngatruar, sepse Fation Dervishi përtej se është i përfshir, flitet si i përfshir në trafik të lëndëve narkotike, nuk është një person i cili është i etiketuar nga drejtësia shqiptare apo nga policia shqiptare, të ketë qenë i arrestuar apo i shoqëruar. Më duhet të them që pista kryesore e policisë në momentet e para pas ngjarjes ishte e shkuara e vëllait të tij, Fatbar Dervishit, i cili ka patur konflikte në shtetin spanjoll, sigurisht për trafikun e drogës, ato golat që bëjnë këta që merren me këtë punë, sigurisht etiketohet edhe si një person që ka marrë si personi që ka marrë peng një shtetas nga Lezhë, pikërisht jashtë vendit dhe u pa si një nga pistat kryesore u pa pikërisht kjo. Ndërkohë Fatbar Dervishi, pra vëllai i Fationit, ishte edhe personi që plagosi rënd me armë duke e lënë si të vdekur një vajzë në një hotel në autostradën Tiranë-Durrës dhe pikërisht në atë moment edhe pak kohë më pas dhe u arrestua nga policia shqiptare, ndërkohë që ishte në kërkim edhe nga autoritetet spanjolle për trafik të lëndëve narkotike. Sigurisht Fation Dervishi kishte jetuar edhe jashtë, i përfshir siç e thash edhe më herët në trafikun e lëndëve narkotike. Zakonisht shqiptarët, të paktën këta që përfundojnë duke u vrarë në Shqipëri apo kudo, arsyeja kryesore është pikërisht prishja e pazareve të drogës. Ose kryesisht ato gjitha këto vrasje për të cilat i ke treguar deri tani ndodhin për këtë çështje. Pikërisht për këtë çështje dhe importohen kryesisht në Shqipëri sepse nësa duket gjen ato lirinë veprimit edhe nga mungesa e vëmendjes së autoriteteve policore, por edhe nga lehtësira që krijojnë gjykatat duke i liruar në kohë më të shpejtë.
E kuptoj. Mirë, të falenderoj shumë Aida. Faleminderit. Ishte kënaqësi se i përmbledhë mjaft qartë në fakt disa nga gjërat kryesore që kanë ndodhur ditët e fundit dhe që janë shumë dhe që janë gjitha vrasje kryesisht. Faleminderit. Faleminderit.